Shikues ndruar të televizionit Boyn, përshëndetje, mirë se takohemi së bashku edhe gjatë ditës së sotme, ku për sot kemi përgjedhur që t'ju informojmë me kryetarin e bërësisë lokale të Vukës së Ndekajve mbi situatën, mbi ato investimet të cilat është arritur që të bëhen pikërisht gjatë këtij viti, pra në këtë bërësi lokale, gjithashtu edhe mbi ato planet të cilat ata kanë planifikuar së bashku me drejtuesit pra të këtij këshilli, gjithashtu edhe në komunikimin me banorët se çfarë është prioritet, çfarë do kërkojnë që të pra në buxhetin e komunës Tuzit për vitin 2021. Dhe së bashku pra me bisedën me zotërinë Camaj, ne do mësojmë më shumë mbi këto punime të cilat pra planifikohen për të ardhmen, gjithashtu edhe një nisim e cila është bërë nga vetë vllaznia e Camajve për të punuar, pra për të investuar nga vetë ata, pra në kishën, në këtë kapel, siç e quajmë ne, tek varrezat pra këtu në Vukës së Ndekaj. Po, Gabriela, përshëndetje për ju, përshëndetje për televizionin Boyn, përshëndetje për të gjithë teleshikuesit që të në ndigjojnë. Jo, dishoj mirë se ardhën në bërësit lokale Vukës së Ndekaj. Të njoftoj veç se bërësit lokale Vukës së Ndekaj është ndër një bërësit lokale më të vjetra, me një lokalitet shumë të gjanë, e ka kufirin që është kodrave të Tuzit, bregut të Krevenic, Bratils, në veri me Dolec, në përëndim me Dreshaj, si jo dhe dirë ka shpia Noshis, Fremplen, se në Reks, vazhdojnë dirë ka burimi a për Hublat, edhe ashtu është një hapsirë mjaftezion. Si populat, kena një cin e diçka familje të banume, po i kena edhe një 20, në 25 familje që janë, po janë në mërgim, po gjatë verës në vinë, në vizitojnë. Gjithashtu kena edhe disa shpia me knesit, që janë të punua, mënojnë të qëtohen edhe të vazhdojmë edhe gjithmonë kësi lojt të komunikojmë edhe të bashkëpunojmë edhe me knasësi. Ashtu që viti i kaluëm me kemë që i falenderës komunës se fituëme me padurim, duke i falenderuës krejstafis të tyne, me kanë afrua jo shumë, por bolë si pas mundësive, se nuk kanë shkop ma gjikë që të godisin gjithë shkahin, por numër një, më bon një pastrim të rrugës apo një zërim me nuk e di të aman se sa ka kushtua, po dikun 3500 evra, pjesën e majt prej cendrës së Vukës së Ndekaj e këtu ku gjindër në të kullat deri në dalje me rrugë të boshe, ashtu që jashtë bon pastrimi rrugës, zërimi rrugës, të kuptohna ana e djatë. Tashti, kena plane tira, ma vënd, që të të cekim, por, ashtë bon zërimi rrugës, masa një mashtë miratua është bo edhe vumja është tylla edhe elektrikimi i dritave në këtë basi lokale, me kënë që është bo edhe një projekt tjetër, po të njëtën gjonë basi lokale prej ures një këpren locit deri në qaftë kishtë, edhe aty një bo elektrifikimi edhe ndryqimi i asaj rrugë. Menim jem që është investim both kapital, both me rëndësi, ata që ka kanë mui, i falenderoj për zemrët, nuk kanë mui ma shumë, por që ka do, është për ne e bolë, se deri tani nuk i kena pas as aqë, se i kena pas një komunë tjetër, një komunë që s'kena mund të vim në kontakt, as të bisedojmë, e jo ma të napim planet për të punua, për të afrua diçka komunitetit të në. Gjithë shka është punua, ma pare me bindi të thomë, është punua nga bashkë qytetartë, nga vlazni tanë, me donacione, me nima, unë e si unë personalisht, më ka kushtua veç ujësio si 1200 evra, telefonin 700 evra, për rrugë, pun 500, 500, 300, gjithmonë kanë shku të në marë, ashtu që jena gjithë disysh, por jena prej parave sona, jo prej parave gjepit, se tonat janë edhe ato që kanë kënë ma partë komunës, po nuk ne i kanë afru ne, po kushe di ka i kanë qua, ashtu që na nuk i kene pa ato investime kapitale për të mire në vendit, por prap falënirë Zotit, u bënë komuna, edhe kene një komunikim shumë të mirë me ta, na i afrojnë, na punojnë, asa mujnë, do të shohim në të ardhën, do të bëhet diçka ma shumë, prap po thomë si pas mundësive, si pas nuk e di sa ka me kene budgeti, por ma tutje do të shohim qka ka me kene, krejnë varet prej budgetit se sa ka me kene, edhe ku ka mu shpërndale, me siguri ka me shkuan në ato punë, ku ka me kene nevojat primare që të punohet në malësi.
Atëherë ju thatë se është bërë pastrimi i një pjesë pra të rrugës i cili ka kushtuar diku rreth 3500 euro. A dihet se sa është bërë investim sa i përket ndriçimit në këtë bërësi lokale? Me kënë që diri tash nuk kena pas zhiro logari. Tash me bashkëpunim, bashkësia lokale, jo e emi apo të tona, i kena qilë zhiro logari, janë të hapuna, kanë me kënë transparente, edhe qka do që të punohet, ka me shku për krye bashkësisë lokale, edhe logaria ka me kënë e pastër, a 1 evra, a 100 evra, a 1000 evra. Diri tani, nuk kena pas zhiro logari, nuk kena pas mundësi të napim logari, logari të i din veç komuna, me siguri është një investim shumë, unë mendoj që është mase 7-8.000 euro, 10.000 euro, nuk e di cifrën, ata i kanë bënë ato punime, na kena bënë kërkesën, investimin e punimin i kanë bënë në emën të komunës, që ka i falenderoj. Atër ju e cekët se do ketë zhiro logari, por dëmë të dim se pasi që janë të njëftor opinionit që ju i një kryetari bërësit lokale, dëmë të njëftohemi përkësa dhe me këshidhin i cili pra bashkëpunonin, jep një këshida, nga kush është i përbërë? Jena prej 5 kandidatës këshili kontrolor e lones si kryetar. Tanë janë djelmoqa 3, tanë janë djelmoqa me entuziasm, tanë janë menoj që të mirë fillt, ashtu që kuha para njështë do të shkojmë si do të shkojmë puna. Ne pikrisht kemi ardhur që të mësojmë pasi që po afrohet edhe së shpejti duhet të mësojmë edhe buxhetin i cili do jetë për vitin 2021 për komunën tonë dhe besoj se tashmë çdo bashkësi lokale ka pajtur mbledhjet e veta së bashku me këshillin për të parë sugjerimet, për të parë nevojat se çfarë mendohet se është prioritet që të investohet në atë bashkësi lokale, është mbajtur tek ju. Po, ju njoftoj se një ditë për krye postet më ka ardhur një letër me një gjanë që ka me thoshte që duhet të bojmë propozimin e investimit në bashkësisë lokale nga kryetari i komunës, nga kryetari i parlamentit Fadil Kajoshaj. A gjanë e mora, e shqirtuame, e bojmë mblilën, ashtu që me 29 një mbletit e kena bojmë një mblilje me qytetarë, janë përgjies ftesës një numër i malë, Po me kënë që bashkia lokale nuk kena një objekt kënë të i bojnë mblilit, deri tani i kena bo në hapsirë, se në kënë koha, e nuk në ka pëngua, po tani ashtë koha, ele me shini, ele me eftoft, e pa qërësyet të i drejtohen se nuk kena tjetër objekt publik dhe shkollën. Ju drejtova drejtoris shkollës me që trast, ele falenderoj shumë, pozitivisht në përgjezi, ele me la shkollën në shërbim, jo për atë rast, po për çdo rast që të kena nevoj, me që rast e falenderoj drejtorin e shkollës ma mudlekit të në tuz, zotin Luvis dhe Dvukaj, për miratim edhe për pozitivitet që më kalan që të shfrydzojmë shkollën. Aty e pru me vendimin, unë e bashk me kolegë, me bashkvendas, me punëtorët e mi, që prioritet për, për një kohë, jo afatgjate, po të përcaktojmë, se këtu, si që tha që le ma pare, janë të kënë strukturët tjera që kanë ullëheqë këtë komunë, edhe s'kena mujtë me ardhë në takim me ta, asë në marveshje me ta. Ata kanë punua që ka kanë da, disa herë në kanë lypë para, ke mësa, ke mujtë, po s'ke mujtë gjithë mua, në ashtu që ne jena la pasdorit. Ta shfalimderës komunës, u thashë se është punua, një gjonë që ka ka mujtë, për ne është bole mole, shpresoj që edhe tash e tutje do të vazhdojmë punim, e kena cek të vazhdojmë pastrimi i kësaj rrugës, ona e majt, të pastrohet qysh të përmendorja dherën dalje në rrugës Boshaj, që të bëhet një rrugë modeste, një rrugë që i takon tashmo shekullit 21, e jo rrugë shekullit 15, që dikur s'ka pas veç karroca, kual, loni makin, ashtë e cerkulluam, ashtë e kalume, por e kanë pasuan edhe ferrat, edhe lelijet, gërmalat, para cina vjetash, ashtu që nuk ka lan kush kontribut të pastrohet të lëgjenot. Tash, duke ju falendru edhe bashkëvendës, të cilët pozitivisht janë përgjies për zjarimin e rrugës, edhe me ka lan lehen që po veç hice, sa të lypet, nuk ashtë problem, ashtu që e kena futën projekt kapital me bugjetin, nëse miratohet, kite me kene mirë se ardhën, masa nëjë, e kena një problem disa vjeqarë, që organizata e cila e ka sil, uj sil, sin për këtë katun, ka bon rumuja, ka bon prishe asfaltish, ka bon, aja asfalt të lëkure kënë para 3 letë, sa vitve, ashtë kënë 3 metra, por së ashtë kënë 3, pa kënë 2, 6, 8, 7 letë, ashtu që aja asfalt ashtë prish,
Ashtë i sarkulluam, po ka gropa, ka shumë prishje, apeloj nëse ka mundësi, do të thot që kanë mu bërë të në privit, që të bëhet riparimi i asfaltit, apo shtresë e asfaltit, qyshtë ure stole, dhe në cender, edhe të përmendori edhe ndaljet të bozheve. Kënë është projekti cilë ne e kena fut në budget, nëse ka mundësi, nëse jo, do është do t'i hjere e tjere, do më thonë nuk kena qitë bëhet, po si pas mundësis, kena qifë, si kur gjithë kush shpine vetë të kena pak ma modeste, pak ma mirë, pak për cirkullim të makinave ma kolaj. Tjetra plan që e kene futë në budget, ashtë rruga, po ashtu, lokale, prej ure stole, dalje ka shkolla, e la e rrugë me punimin e rrugës boshe, tus, kujtojt të tonë qytetarve, që janë kënë drejtu e tonë macinerit, e tonë frekvencioni i komunikacionit është drejtu e për atë rrugë. Ajo rrugë është kënë lokale me një shtresë asfalti 3-4 cm, e dije kur shkelin makinë ka 50 tona që ka bëhen treja sa rrugë. Do me thënë, ela aty është bo shumë damën atë rrugë, apelojmë nëse ka mundësi t'i bëhet ela aty një shtresë jo prej 3 metra, se menoj që ta shka makinë matë përsosuna, po nëse ka mundësi ela kjo, ela jo që ka ceka të bëhet në 4 metra. Tjetër, që ka kena futë në plan, e kena një rrugë, po thuj se kamësore, që është e cerkulluame, po nuk është diçka, e kena vunë plan që aty të lomë për cerkullim, apo për rrugë shëtitjet, edhe t'i vendë do të drishime për se mos shëtisin rrugë njërzit, ka ka makina, po të bojnë një pushimore, po një rrugë për shëtitje. Tjetër gjëna e kena fut në projekt, me kënë që këtë projekt e kena bon apel qysh vite ma parë, ndiri baba em, janë paracitun, e kena një vores familare, e kena krejt malësia, po më i gjysë e malësis, ato voresa familare të Vuksalekajve, janë pjesë e Rasas, Vuksane, Dresha, Inarhelm, Sukruq, Katër Korrik, menoj që janë voresat më të mla me teritorë, edhe me ata që ka janë aty të ndirë në bashki lokalit të Tuzit. Ashtu që e kena lonë me kënë që tash, kush do që i paracitet, edhe nësi vetali nuk e kena ma një vend me ba një punim apo një zërim të vorit. E kena ba apel edhe ma po arsisht tash, me të ndirin në Shvasin, me të ndirin prap Nikol Gojqë e sekretari bashkisë lokale kanë paslon një lutje të kompenzohet toka fqinje me komunë, po nuk kanë hasën mirë kuptim, atë tokë ja kanë lonë Adi Plodovi, ja kanë lonë Zoj Lovqen, ja kanë lonë Qedo Popovicit, kush e di kush ka kap në tokë, edhe kanë bërë pasunin për vetin, me mundësin e këtyne njëzve që janë kënë pushtet këto. Me kënë që ta shemra panë menoj që nuk kanë mu leju e të punë, kanë mu kënë i cenje mirë filt, edhe tokën e malësis, kam i përdorë veç malësia, e nuk kanë me arë njërës prej Popovica, s'karën si, nuk kam kërkuj kundra prej ka, por apeloj që tokën e malësis të shfrydzojnë malësor të jo dikush tjetër. Që ka kite me kënë e mirë, zërimi aty në vorezave, të zilët problemi edhe një 100-200 vite me t'i shkoj me kvadrat, një 3-4.000 kvadrat të bëndë zërimi aty në vore, kuptohet me marveshje të komunës nëse ajo gjenë një moment apo një cijef që të bëhet vullneti edhe i tyne, që të bëhet kompenzimi atyne 3-4.000 kvadrat tokë sa të jenë, sa të parashojt nevojshëm banorët, apo vendasit lokalitetit të vorëve. Kuptohet këtyne 4-5 fshatrave. A dhe shpesojmë që këto projekte të cilat vraj keni paracitur që do gjojnë për krahjen, ne do jemi këtu të përcjedhim e latët të cilat shpesojmë pra që do kalojnë. Duhet e di pasi që i përmandat edhe vorezat të cilat janë pra në bërsin lokalet e Vuksan Lekaj, si që ndronë situatës sot se kush kujdeset për to, nga kush menagjohet pra mirë bajtja, nga kush në fakt finansohet? Po, Gabriela, falimirës në pyetje, është një pyetje me cilim. Njoftoj se qyshardës komunës re, një falendërin të veçant, stafit të krejt komunës, me të vërtet me knasësi, kam marveshje me ta, edhe në gjithdo rast që i kam ftua që të bëhet pastrimi, ata nuk kanë një rast, po janë tash 5-6 raste që të bëhet
kositja, pastrimi, tubimi i luleve, do me thënë më janë përgjigjës pozitivisht në çdo moment që kam pas nevoj, edhe ato vorreza me siguri tash i takojnë vorreza një kulture nalt, janë të pastra, mujnë me pa njerëzit që kanë raste me keqardhje se duhet edhe me dek që shkojmë shpesh raste aty, e, menoj që janë në vend edhe janë të pastruëm edhe nuk gjetet në një moment. E kena pas disa momentet që e kena pas një këshilë të ma parëshëm, kanë punuar shumë mirë, me kohë njerëzit mërziten edhe menoj që jashtë menimi që ndërimi është ma i mirë se sa me kënë pasiv. Edhe kena ba mendimin që të ndrojmë këshilën, e kena ndrua tash këshilën është prej 5 djelmoqe, të gjithë me entuziazëm, të gjithë një zanit shkojnë, pastrojnë, kujdesen, kisha me ban një apel, qka na si këshilë, ose këshili, në kryesi me mua e kena vrejt, janë disa vorre që nuk kanë emën asë mbi emën. Dikur janë kënë rrethua me, që e thomë, në parmak, metalit. Ata parmak në pengojnë për pastrimin e po ati i vorrit. Kisha me apelua nëse dikush e din kush janë të lejmërohen drejtim me këshilën që ato të analuhen se nuk ka nevoj të jenë parmak, tash janë dyrt e vume, di zotin nuk ka as të hinë baktia, as të hinë njërës bankec, po të jenë në një standart, po të jenë në një lokalitet të gjitha isoj, se ata parmak veç pengojnë që të bëhet pastrimi i vorrë. Ashtu që kishë me propozua nëse dikush e gjenë vetin e dinë ku janë vorrë, se s'ka emën, që të paracitet në komunikacion me ne, ashtë emëni i krejt atyni o po telefonin në vorreza, që tu drejtohet atyni edhe në bashkëpunim me ta të eliminohen apo të syzyrohen që ka të bëhet, ashtu që të bëhet i punë ma e mirë dhe ma e bukur e tjenë, tant njajt, s'ka nevoj, jam e kënë rrethuëm, jam os me kënë rrethuëm, po të kënë standardin e njajt dhe tjenë me një pamit të gjithisaj. Ashtu që, edhe heri, falenderoj komunën, që për pastrimin e vorrezeve është përgjigjes në çdo rast, në çdo minutë që kena pas nevoj, ashtu që është bo në nivel shumë duhur, në nivel shumë të kulturum, se, prapë thonë, kultura e një popullit është edhe vorrezat. Nëse i mbajmë ato vorreza, ashtu si mahen, me vërtet kalzojmë kulturën tonë, me dashamirësi, thëmë, është pozitive, është mirë, tash ato vorre i kanë një karakter pamit edhe bukur, vorri sa shturë i bukur, por të tonë du më shku asaj rrugë, tonë jenë kalimtar, ashtu që apeloj, edhe herë për thëmë, ata persona që i dinë që i kanë vorët e rrethuëm, dikush me mrejsh, dikush me hunjë, dikush me ograda, parmaka, që të thëmë, që të lejmë rrëhet të tjeli minojmë dhe tjenë tonë një standart. Edhe kur jemi tek kjo temë, duhet të shfrytëzoj rastin që të njoftojmë opinionin për një iniciativë, një nisëm të cilin e kanë marrë pra Vllaznie e Vuksanlekeve për disa investime të bëhen pikrisht këtu, mund të na njoftoni më shumë. Iniciativa është që të riparohet kisha që është në Vorrezat Vuksanlekaj, atë kishë i pari e ka ndërtuar një bashkëvendasjoni i ndiri Zevasi. E ka punua thëmë 80%. Me kënë që mosha e ka bëndë vetën edhe i shkove njët, ashtu që nuk panë mundësi të merën ma me atë punë, atë 20% që në qka ka metun e ka vazhdua noshi camaj prej Vuksanlekaj e ka riparua si pas standardve të tërshme, ata në para 7-18 vjetëve. Po atër janë kënë standardit e ndërtimtarisë të tila, ashtu ashtë kënë shumë mirë atër. Po me kënë që teknologjia ndërtimit të ndronë, janë do pigjere të metalit, janë do, që ka i thomë, për ujivarje me isoj kobit lyëm, e nuk janë të veshën me atë, janë e lyëm me një qetë, e nuk ashtë e venën izolimi me siropole këto modele që ka janë tash, e kena para pa një nevoj, një iniciativë një vlavë Sam Zefit, që jeton në Amerikë, kur kje këto në pushime, ai vendosit që a ka mundësi e lësa kite me kushtuar që të bëhet riparimi, mos të lamë kështu që të bjen poshtë, se ashtu si që ashtë, ka pas pak vlag, pak uj, e nuk ashtë kene cëndrushme, nuk ashtë kene e në shërbim, se s'ka mujë kush me hinta. E bëmë një plan, e lë t'ja vemë
një simbol, aje ka kryqin e ka aja simbol, aja kish, alen vetë shkajt, por e bomet që të bojmë një bukuri më të mëllë, të javem një simbol të kupanilit, i thona. Të qojmë një kupanil 2 metra, shtë i nopim formën e kupanilit, që ka ka me ka investim dikun, 1.000 euro, të bojmë izolimin e krovit, që ka lypet për mos më uprish diçka poshtë, edhe aty ka me ka një hargjima apo një shpenzim derë dikun 1.000-1.500 euro, nuk e kemë bërë me investitorin se duhet të gotitet. Kupanili atër të bëhen të dyja bashkë, edhe e kena investimin tjetër dyre pigjere, janë paracit do vullnetarë që gjys, ose kanë me shkuat diçka fal, diçka me pagua, ose kanë me shkuat me bërë punën fal, nuk kena bërë kontrat 100% hala, edhe kena bërë kontrat me një dialoqë, nuk e kena përfundu kontratën, në kalyp 20 evra për metr kvadrat, të bojmë izolimin, siropol, mrejsh, edhe jo boj, po me i soj bolit pak ma moderne, bavari që e thonë. Edhe të përfundojt, dikun kanë me kënë ka 2-3.000 evra, krejt ky, nuk e di saksish se gjithmonë në projekt, mujnë me lëvi, shmimi, 100-200, po u bindem që kanë me kënë njërë transparente, me këtat 5 antarë që ka janë, edhe me mua që parat kanë mosilë për Zhiro logari, prej zhiro logari, s'kan me tenj parat në gjepa tona, parat kan me tenj në bank, si pas nevojet, kan mu me në gjua, kan mu bon hargjimi, qka kan me kenë rrjeta socialit njëftum, se qka është bon, s'kua hargjua gjdo cint, se nuk është kolaj të dahen, se e di se e le vlavem, e le ton bashk atletarët atje rrinë virën për shkala, për punojnë konstrashin si punojnë ne, ale ma shumë, që ato pare t'i qojmë në venin e duhur, ti qojmë në vend ashtu ku lypet e si lypet e jo si qka ka zhu praksa me keqarë dhe diri tani që të haqohen u ba mirë, sa u haqohen mirë, a me t'i gjans di atë e pruen, apë me mëguen kur kush ato logari pak po i napin ashtu që kam bindje dhe ju nap bindje që ato parat do të menë haqohen mirë filt edhe në vendin i qëllur edhe në vendin që kanë propozu ata na veqien si investitor do t'ja uqojmë qëllimin në vetë dhe do të bëhet i pune mirë e bukur ma mërmene që në të ardhmin, keni me pas rast, kena muftu e lëkur, filloj me lëkur të kryim, që ti jenë transparent për mes jush, që ata të shohin se qka, edhe sa ka vrejt, sa ka me kënë që pak e lëkoha, bela nuk kam në shërbyje, po menoj me vitin e ri, kena mu marë pak ma gjallënisht, edhe kam në shërbyje koha që kemë me javë dalë këtyne punëve në krye. Njoftoj edhe një herit me kënë që anashkaluam e në një gjanë, njoftoj se këto para blilën në Detroit, në New York, në vene ku jetojnë veç vlaznia Vuksaleka, me që rast jo, me një gjelozi, por atë kishë e ka njës indiri zëvasi, e ka vazhduar 20% që në lishe e zëfniks, edhe jem të marveshës që atë kishë të vlaznia Vuksaleka edhe të vazhdojnë. Ashtu që ju falenderoj për vizit, u përshëndes, përshëndes të gjithë komunitetin, gjithë të lishkuës të televizionit bëjnë, e dashë zotje që barem dhe të punohet ma mirë se a punua vite, jo vjetë, se vjetë a punua shumë mirë, po të vazhdojmë me këtë punë si ashtë punua vjetë e të vazhdojmë të kemë suksese edhe ma të mira për gjithë ditë, ku do që punohet komunitetit, ku jeton komunitetit shqiptare ma gjanë. Falemderit në vizitë.